Jo, nuk duhet heqë. Duhet rrinë, dhe? Mendoj që nuk duhet heqë shëtërmanë, sepse është një gjë historike, dhe mund gjë... është i drejtë largimi? Jo. Protesta është i drejtë? Shumë e drejtë. Bëhet edhe drejtë në fund të shkojtë, dhe mund drejtë... Dhe më stalvizin farë, dhe mund. Jeni dakord të ti që shëtërmanë? Jo, si jam dakord. Përse se jeni dakord? Mendoj se është simboli i Durrësit, ka vite që është i hershëm, kështu që s'duhet të jetë një simbol që ka qenë i kohës hershme. Jeni dakord që protestat bëhen? Po, po, po. Patjetër. Përse jeni dakord? Po sepse ka qenë shumë e bukur, edhe pse duhet hiqet? Nuk mendoj se është njëri dakord që të hiqet, që u hoq më saktë. Është hequr tani.